Përshëndetje të nderuar gazetar, koleg të pranishëm në këtë preskonferencë të parë përpara startit të ndeshjeve në Ligë Europa, shkëndija të enjtën këtu në Strumicë përballet me Dacian e Moldavisë në takimin e parë të raundit të parë eliminator të Liga Evropës. Këtu me ju janë shefi stafit teknik zoti Qati Posmani dhe kapiteni i skuadrës Ferhan Hasani për të folur për pritjet përpara kësaj ndeshje, më pas do të jenë në shërbimin tuaj për të përgjigjur edhe pyetjeve tuaja. Përshëndetje të gjithëve, pozdrav dosite. Ne në këtë fazë përgatitore sigurisht se aksentin e kemi vënë në këtë lojën që në pret me Dacian. Gjatë fazës përgatitore kemi zhvillu 3 ndeshje, edhe në të ndeshje që jemi mundu të bjena atë formën optimale për këtë ndeshjen që në pretë. Mendoj se shkëndija është e gatshme, dalë nesër në fushë dhe të nxjerrja një rezultat pozitiv kundër Dacias. I përshëndes të gjithë tifozët e klubit futbollistik Shkëndija. Sa i përket ndeshjes të ditës së nesërme, kemi një kundërshtar të cilin nuk duhet të nënshmua. Edhe ekipi është i përgatitur maksimalisht për këtë ndeshje, kjo është një sfidë e re për ne. Shpresoj me një angazhim maksimal të gjithë neve të arrim të shkojmë në rundin tjetër. Nuk duhet të harrojmë se kemi dy ndeshje, të të hapim më të mirën që në ndeshjen e kthimit të shkojmë me një rezultat pozitiv. Do të jetë ndeshje e vështirë, në këtë ndeshje nuk ka favorit. Ndeshjet në Evropë janë më të rënda se këtu në ligën tonë. Ne jemi të përgatitur për këtë maksimalisht dhe shpresoj me një rezultat pozitiv të shkojmë në ndeshjen e dytë. Po, sigurisht se dëshirojshim të luajmë para publikut tonë, ajo është në Tetovë dhe më e mira do ishte kjo. Megjithëse nuk vendosim ne se ku do luajmë, por megjithatë jemi të përgatitur edhe në Strumicë të nxjerrim një rezultat pozitiv. Okej, nëse nuk keni pyetje tjera, ju falenderojmë që ishit të pranishëm në këtë preskonferencë. Ju rikujtojmë që skuadra e Shkëndijës sonte nga ora 19:00 do të stërvitet në stadiumin Mladost në Strumicë, ndërkohë nga ora 18:00 seancën stërvitore do ta zhvilloj skuadra e Dacias. Në orën 17:30 kanë të paralajmëruar takim me gazetar. Ju falenderoj që ishit me ne. Uroj që nesër pas ndeshjes të takojmë sërish me rezultat pozitiv dhe me një atmosferë më të mirë. Faleminderit.